Ndikon besimi në përballlimin e sfidave të jetës përgjithsisht. Shiko, sipas disa studimeve të cilat i kam hulumtu ose gjurmu edhe gjatë kohës kur isha student, domethënë duke i përpunu temën e diplomës, sepse kisha diçka lidhje mes religiozitetit edhe aspektit të ekuilibrit në jetë. Kam hasë studime të cilat janë bën normalisht në perëndim që personat të cilat janë më religios, pa më të përkushtuar ndaj fesë dhe besimit, janë më shumë të mbrojtur, si më thonë, e kanë një farë lloj preventive ndaj situatave kufitare, për shembull, se situatave si kur kanë të bëjnë me vdekjet, me aksidentet, me humbjet, me dështime, do thotë, e përjetojnë shumë ma lehtë për shkak të besimit të tyre, për shkak të caktimit në të cilën ata besojnë. Për dallim prej personave të cilët nuk besojnë. Pra, përjetimi i këtyre situatave kufitare është shumë më i vështirë ose më i dhëmshëm është për personat ndoshta të cilët nuk kanë një besim të jetës së përtejme ose të Zotit ose gjëra të tilla, sesa besimtarët për shembull të cilët e kanë një lloj besimi e cila i ndihmon me majt atë ekuilibrin emocional ndoshta edhe psikologjik.